Brëm, komuna e Bejkozit nga Stambolli, cila është një qytet i vllazëruar me komunën e Prizrenit, kanë shtruar iftar të përbashkët me mbi 1000 njerëz në qytetin e Prizrenit në bashkëpunim me komunën e Prizrenit. Të pranishmit fillimisht i ka përshëndetur kryetari i komunës së këtij qyteti Ramadan Muja, i cili tha se tashmë jo vetëm në këtë komunë, por edhe në komunat tjera ne kemi raporte të mira me marrëdhënie shumë të mira, sidomos gjatë muajit shenjt Ramazanit. Por këto raporte do t'i vazhdojmë edhe në të ardhmen. Komuna e Prizrenit ndinë kënaqësim të veçantë që është binjakësuar me komunën e Bejkozit, sikurse edhe me atë të Sinxhanit të Ankaras, dhe bashkëpunimi mes dy këtyre komunave tona është në nivel shumë të lartë. Uroj që të vazhdoj një bashkëpunim i tillë, jo vetëm miqësor, por edhe shumë vëllazëror. E falenderoj edhe funksionimin dhe komunikimin shumë të ngushtë të shoqatës së Prizrenasve me Selinë Stambol për komunikimin e ngushtë me komunën e Prizrenit. Sa herë kam shkuar në Stambol, në komunat të ndryshme, udhëqësia e shoqatës së Prizrenasve ka qenë gjithmonë aty prezente dhe unë i falenderoj nga zemra për kujdesin e treguar. Kurse kryetari i Bejkozit, Muharrem Kaşitoglu, duke përfaqësuar qytetin e Bejkozit, tha se komunën e Prizrenit këtu po ndjehemi të lumtur dhe vuri në dukje rëndësinë e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Turqisë. Aramızda Bejkoz Belediye Başkanımız Sayın Yücel Çelik bile olacaktı bu programda. Kaşitoglu ka thënë se mbështetja e vazhdueshme e Turqisë për institucionet e Republikës Kosovës, siç ishte deri më tani, komuna e Bejkozit ka shprehur gatishmërinë e saj për të vazhduar edhe në të ardhmen me marrëdhënie të mira me komunën e Prizrenit, potencoi ai. Orada iftarda bulunacaklar kendileri. Malumunuz Srebrenica katliamının yarın yani 11 Temmuz'da da yıl dönümü. Bu vesileyle o günlerde o topraklarda hayatını kaybeden tüm Müslüman kardeşlerimize de Allah'tan rahmet diliyorum. Të pranishmit i kanë përshëndetur dhe ministri Mahir Jagjëllar, i cili ka falendëruar të gjithë pranishmit e këtij iftari të përbashkët. Bu iftarlarında ve çeşitli diğer etkinliklerinde başka vesilelere neden olması, ekonomi işbirlik ve çeşitli diğer kapasite geliştirme alanlarında iki belediyenin imkanlarını kullanma açısından bu iftarı da bir fırsat olarak görüyorum. Dolayısıyla bizlere... Për drejsa këtë iftar të përbashkët e përshëndetje edhe kryetari i Këshillit të Bashkisë Islame në Prizren, Lutfi Ballëku. Që të nga pranoj këtë që atë gjëllim, të cilin jemi duke bërë për Allah, dhe tjetojmë në vazhdimësi edhe pas muajt Ramazanit, ashtu qysh e dëshëron Allah. Pra agjërim të pranueshëm dhe ibadetet pranueshme, duke lutur Allahu Gjellëshanu që shumë Ramazanit i mbrim. Iftarët e këtilla tashmë janë bërë mjaft tradicionale.